Situata politike në Pogradec duket se është ndezur sërish. Një sasi tritoli ka shpërthyer në banesën e njërit prej përfaqësuesve të Partisë Socialiste në këtë qytet. Ngjarja ndodhi në orët e vona të natës. Për arsye që ende nuk dihen, persona të paidentifikuar vendosën një sasi të konsiderueshme lëndë shpërthyese në banesën në pronësitë e Vafsi dhe Raimonda Syzo. Në momentin e shpërthimit në banesë ndodheshin të dy bashkëshortët, por nuk pati të lënduar. Pronari i banesës, Vafsi Syzo, duke përjashtuar një konflikt familjar, hedh dyshimet mbi një sulm politik të radhës. Unë nuk di që të kem patur ndonjë konflikt deri më sot. Mendoj që kjo është me aktivitetin tim. Unë jam një nga aktivistët më të fuqishëm në qytetin tim. Jam antar asamblesë të Partisë Socialiste të Pogradecit, kryetar i shtabit të zyrës elektorale nr. 1. Djali mund të ketë patur një problem të vogël, të cilat ne kemi me bashkëpunim. Jo, nuk janë të karakterit që personat me të cilët ne mund të kishim konfliktin tani në drejtë. Të njëjta dyshime përforcon edhe kreu aktual i Bashkisë Pogradec Artan Shkëmbi i Partisë Socialiste, kur shprehet se ky shpërthim erdhi fill pas vizitës së kreut të Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta. Është lehtësia ajo që pas ardhjes dhe ulërimave të Ilir Metës në sallën e Pallatit Kulturës të Pogradecit, në dark dëgjohet tritoli në shtëpinë e mbështetësve tan, sepse jam i bindur që thirrjet e Ilir Metës sapo ai u largua u zbatuan menjëherë në qytetin e Pogradecit. Por i menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i kreut të LSI-s Pogradecit, Shqyri Buzo, i cili hodhi poshtë këto pretendime. Në LSI nuk ka element terrorist. Kemi njerëzit më të urtë, militantët më të mirë, më të pasër, që kjo nuk mund ndodhi kur. Nga ana tjetër, dyshimet e policisë drejtohen drejt djalit të familjes Syzo, i cili sipas burimeve të policisë është një person me precedent penal. Por hetimet për dokumentimin e ngjarjes ende vazhdojnë.